Marian Nenov, kryetari i shoqatës qytetare No Pasër, ani revoltuar nga sjellja e funksionarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim, siç thot në një postim në Facebook, që kishin kremtuar ditëlindjen e liderit të tyre në një institucion shtetror, pa respektuar ndalesën për grupime dhe nuk kanë mbajtur distancën e duhur dhe maskat mbrojtëse, që mund të shihej edhe në fotografinë e postuar në rrjetet sociale. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka dorëzuar kallëzim penal, siç thot ai, me shpresë se ligji do të jetë i njëjti për të gjithë. Qëllimi është që ta kontrolloj zbatimin e ligjit, nëse bëhet në mënyrë selektive dhe nëse organet shtetërore do të reagojnë në mënyrë profesionale ose diskriminuese. Ka shkruar qytetari në Facebook, duke e ilustruar këtë me fotografin kontestuese dhe kallëzimin e dorëzuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se po veprojnë për këtë rast dhe për të njëjtin është njoftuar prokurori publik. Ministria e Punëve të Brendshme, në pajtueshmëri me kompetencat e saj, vepron sipas paraqitjes së pranuar gjatë ditës së djeshme, në lidhje me të cilën është njoftuar prokurori publik edhe pas marrjes së udhëzimeve nga ai. A në pajtueshmëri me vendimin për ndryshim dhe plotësim të vendimit për rekomandime parandaluese, masat e përkohshme, masat e ardhshme, protokolle të caktuara, plane dhe algoritme për veprim për mbrojtje të shëndetit të popullatës nga sëmundja ngjitëse COVID-19, kanë ndërmarrë masa dhe aktivitete për pastrimin e plot rastit, pas të cilës do të vijojë padi përkatëse, thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri Artan Grubi ka deklaruar se bashkë me funksionarët dhe udhëheqësitë e BDI-së marrin përgjegjësi të plot dhe i ftojnë institucionet që t'i gjobisin për fotografim pa maska nga hapësirat në ministri. Përveç kujdesit për shëndetin personal dhe familjarëve tanë, por edhe të shëndetit publik, ne si përfaqësues të zgjedhur nga populli, duhet të jemi shembull dhe të veprojmë njëjtë sikur të gjithë të tjerët në punë që bëjmë. Na vjen vërtet keq që në këtë instancë nuk ishim në lartësinë për kushtimit tonë. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim gjithashtu thonë se do të mbajnë përgjegjësi të plot për këtë dhe janë të gatshëm të përballen me pasojat duke ju bërë thirrje institucioneve përgjegjëse që të shqiptojnë masat të cilat do të respektohen, njëjtë sikur edhe nga çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë së Veriut.